ditën e nesme më lodhëm një ndihmë simbolike që ishte $4,000. I dërguam ndihmën, aq kishim mundësi, dhe më thanë se ishte shumë shkurt. Po atë ditë që u dërguam ndihmët, më vjen lajmi se një person nga komuniteti, që po them, komuniteti duhet ruhet nga individ cilë dëshirojnë të përqajnë, duke përhap dezinformata se xhamia i ka thënë se ti nuk i antarë ju dhe ne nuk ndihmojmë. Kishte dalë, domethënë, edhe në internet kishte shkruar shkrim në atë drejtim. Edhe më befasoi tash personave të tillë komuniteti duhet i ruhet, sepse interesi i tyre është të përçajnë komunitetin apo të krijojnë bindje të gabuara për një institucion apo për një fe të caktuar, apo bëjnë thirrje që nga më të ndryshme, domethënë këto janë thirrje të individëve që duhet kthehemi në fenë të parëve, për shembull. Një thirrje që përsëritet prej individëve para mu disa herë në diskutime të ndryshme. Po këto domethënë thirrjet e tilla nuk qojnë në bashkëjetesë. Këto nuk janë tolerante. Thirrjet e tilla shkaktojnë përçarje. Po cila është feja e parëve? Feja e parëve ishte ka qenë ortodokse, ka qenë katolike, po dhe para saj shqiptarët kanë pas diçka tjetër. Pagan, po kanë qenë diçka më herët. Ku do të kthehemi? Këto janë negative këtu, siç e shpjegoni ju. Po. Janë negative, domethënë thirrjet që ti ke besim të gabuar dhe duhet të kthehesh se këtë besim kemi pas. Kjo nuk është tolerante. Kjo është domethënë ti po e fyn besimin tjetër, po atyre duhet ju thuat cili është besimi që duhet të kthehemi. Deri ku do të shkojmë? Nuk sjell domethënë bashkim të komunitetit, nuk sjell bashkim të kombit. Duhet ta pranojmë njëri tjetrin ashtu si jemi, besimet që kemi, dhe secili të zgjidhë atë, po prapë jemi të bashkuar, si thash, sepse kemi shumë gjëra për të përbashkëtan mes nesh. E individ të tillë, të cilët përhapin dezinformata, bëjnë thirrje të gabuara, atyre duhet ju thuhet që stop, se shqiptarët nuk e kanë traditë këtë. Ne kemi qenë bashkuar, do të jemi. Gënjeshta duhet ju dalin shesh se kjo nuk është vërtet çka. Çfarë thoni ju për një institucion apo për një fe? Për këtyre komitet duhet të ruhet, besoj. Shumë faleminderit, sot dy shembuj ku të plot. Unë mendoj një gjë këtu me plotësuar këta njerëz që e thonë ose dalin me një gjë të tillë siç e tha imami, janë njerëz që nuk besojnë në realitet as pak. Nuk besojnë as pak. A vetëm do me bëni një përshtatje, do me lëshuni një fjalë shkatrimi, për mi shkatruar njerëzit. Kove të fundit, tash 17 vite jam këtu në këtë komunitet, ku kom ardhë herën e parë, kom gjetu ma te për enverista e komunista sësa besimtar. E mandi ata njerëz u këthyn, u ban fetar, jo, ata kanë në zemër në gjinë, atë që kanë pas të rinë me atë ditë. Edhe këmë pas shumë raste, edhe shumë e këmë sulmu atë njës, jo, do të ju me predikue mu këthy në finë ku kanë qenë për parë. Morë, shërë, që ka du me i predikue në ati mu këthy, kurse ty jëmë të t'hupë, ty kur nuk jenë kishtë, kur nuk lutësh, kur nuk bëni gjatë mirë për me mujtë, dikush me pa një shemull të mirë në tandin, për me t'njekë masë. Më dhe kjo është e lufta që ka e këta njerës, dimi për hapë këto gjana dhe mandej me dalë jashtë një gjatë tjilë, vërtet është ofenduse, që të këmëra me ku qenë këmonë. Me qëfar drejtë ka dikush me thanë ty, se ti gani je i pa fe, ose je i fes cilësi takon, shpirë ty të ka me të shku në ferë, dhe më thanë përbami si këta Jehovasit që të shkojnë dyrë në dyrë, ko pas para disa vite më kanë arë në dyrë, më kanë truku, thot, ti e i humbon për jetë në ferë. Unë që ja konë kushtu jetën zotit ti në tash sa vite, dhe më thanë jetën kërësisht, edhe ti, menë më thanë kërkushi kjarën grarirë, ja konë që lëdenë, hupë më shumë e sy. Dhe më thanë, këtë në atë gjanë cilat, vërtet vrasin, por me fjalë të Krishtit faljozat, se njeri duhet me kalëzua fejnë me vepra, jo me fjalë. Po këta loj njerëzish, dhe me thënë, të quajmë kësho. Për mua të mos gjenë përkrahje, dhe me thënë,
në për institucione fetare, në për lider fetar, sepse në që se ato do të gjenë për krahje, nuk flasin vetëm për këtu, flasin në përgjësit, jo vetëm ne që jemi shqiptar, dhe me thënë dhe të, ne të katër rëkrytar të institucione fetare, dhe me thënë që jemi këtu, por edhe më gjërë, në që se gjenë për krahje, në për liderit fetar të tyre, akum më keq do marrin në shkas nga mbështetje e liderve, edhe më keq do të bëjnë. Dhe më thënë, më keq do i fusin atë frymën e keqe për çarjen me disë njëri tjetërit, por në qoftë se të gjithë liderit fetar, ku do në botë, të cili do shteti qofshin, ata, ajtë më shumë në të katër, të që vejmë. Duke qenë të bashkuar, duke qenë kompakt me njëri tjetërin, dëtërmisht edhe besimtartë, të cili do besimi që i prakasin të katër këtyre besimit detyrimisht që duke në parë një të bashkuar dhe unik me njëri tjetrin dhe ata ma merë mundje që do të qonë, e, dali, ku vete? Urdo do të gjëgjë? Këte që i rëziqet janë, gjithere rëziqet ekzistojnë dhe rëziqet janë, ata që duhet të thuhet, ata që i kryojnë përqarje, nuk janë qëli mirë, nuk janë dashamirë të fesë dhe të besimit, da. Nuk janë dashamirë të bashkimit dhe unitetit popullit ton. Na duhet ma shumë vëmendje t'i kushtojmë vlerave fetare, t'i respektojmë vlerat fetare të çdo njonit. Na nuk e korrigjojmë historinë, nuk jemi ata që na do t'a drejtojmë historinë, do t'a korrigjojmë historinë. Mirë ishtë ju e këni padhë në përshtyp ka pas këto divergenca. Për shembull, muslimanë shqiptarë i takojnë Evropës, a nuk i takojnë Evropës, a i takojnë linjes, a i takojnë perëndimit. Na gjithë jemi një popull, jemi tri besime, ose mund thohet dy besime, besimi islam dhe besimi krishtan, me dy degë në besimin islam, me dy degë në besimin e krishtan. Tash, kryesorja është të nderojmë në njën e tjetin, të respektojmë. Ti vlerësojmë dhe ti ndërojmë vlerat fetare të çdo njonit. Kur na i respektojmë vlerat të çdo njonit vllau ton, na atëherë do të jetojmë bashkëtesë, do të jetojmë dashni dhe në respekt dhe në bashkim njëri me tjetrin. Prandaj duhet të luftojmë. Lufta është më mirë jo me armë, jo me hakmarrje, jo me shpifje, jo me sulme. Lufta më mirë më mërmendja me dashni dhe me dëshmim. Kjo ka vlerë. Qi Nëna Tereze, Papa i Madh Gjoni Pali II, besimtarët e tanë, klerikët e tanë, popullë yne ka dëshmuar gjithherë gjatë historisë, mandej më merr mendje vetëm duhet ta vazhdojmë dhe ta ndjekim këtë rrugë që të kanë vazhduar, e kanë ndjek dhe ne kanë lënë të parë dhe sidomos këtu kisha me theksue komuniteti ynë në fillime, unë kam ardhur i ri, e tregojnë Baba Recepi drejti pa shpirti, Imami Vebi Ismaili që gjallë, dërnë prek ndrevashaj i ndjeri, driti pa shpirti, kanë bërë dhe festat e flemurit e përbashtë. Duhet këto raste të shfrytëzojmë, jo të ashtë akqyrëm në i rast në i grindje, dikush ka qitë një fjallë, por në shofin se imit bashkum, shifmin festat e flemurit, shifmin festat tona fetare, zbashkut kjo ka me dhonë më shumë të dëshmi dhe popli, atëre, popli dëshërën të në shëfë bashkum, dhe na në këtë mënyrë dëshmojmë vërtet për bashkim dhe për dashni dhe për respekt dhe për nderim të vlerave fetare e kombëtare të çdo njonit prej nesh. Faleminderit domnul Gjergji, ju si klerik mbani një peshë të madhe eksperiencë pune organizimi drejtimi, punë me njerëzit, jeni edukator shpirtëror të njerëzve, misionar të Zotit, por jeni njëkohësisht edhe bitë e vetë popullit shqiptar. Ne jemi larguar nga vendlindja dhe kemi ardhur këtu dhe jemi ndarë për gjysë, kërkoj një mendim nga juve. Si do mendoni të të ishte mirë organizuar komuniteti që për rast e evenimente të rëndësishme, si që janë rasi Kosovës, si që është tani rasi në i përmërësit të marit zi, si që do të ketë probleme tjetën të arshmen, si do të tjetë me mirë për komunitetin tjetë i bashkuar që tjetë me efektive ndima e diasporës për vëllindje? Do më bështesim pjallën e doma Antonit që në qëtë se të komuniteti që ndodhet këtu në Mishikin apo dhe më gjerë të gjithë shqiptarët të cili do besimin që i përkasin të jenë të regjistruar, të antarësuar
në kishën katolike, në kishën ortodokse, në xhami apo në teqe, do të jetë më lehtë për të mirë informuar. Për çfarë do lloj problemi që mund të ketë ose për çfarë do lloj nevoje që mund të ketë Shqipëria sot për të kërkuar një ndihmë këtij komuniteti, kësaj diaspore që është këtu në Shtetet e Bashkuara do jetë më lehtë. Për të orientuar ndoshta drejt këtë pyetje, do shtoja e pak. Po të mos ishte diaspora këtu në Amerikë, çështja e Kosovës nuk do të ishte zgjidhur aq shpejt. Por kanë qenë aktivistët e diasporës, kanë qenë vetë klerikët, kanë mbështetur mendimin e aktivistëve këtu dhe kanë shkuar në Senat, Kongresin Amerikan. Por prezenca e një kleriku në një grup, në një komision, kur shkon e kërkon një drejt shqiptare në institucionet amerikane, unë mendoj se është shumë rëndësishme, është shumë e fuqishme, por në këtë kontekst e kisha si ide, si pyetje. Po, si që një fati në ka përcjell të në kohën gjatë historisë si mi kanë të përqam. Pastaj kemi qenë njerëz egoista. Nësë unë një punë nuk e baj, nuk marë pjesë aty. Edhe kjo është ajo që ka jërë duhet me marë mësim nga të tjerët. Viteve 1990, kujtohet të ardhja e Ibrahim Rugovës në Washington, mirë për ardhja dhe kishë ortodokse, nga Serbia me prifthën, me motra për me dëshmue për Kosovën negativis, sigurisht. Mirë, por neve të kemi qëllu këtu me baba, Recepe, me imamin, me ogjallartë që i ka New Yorku edhe Chicagoja, vene tjera edhe prifthën që i kemi qëllu këtu, asë një nuk kemi qenë të ftu me marë pjesë nëtë mbledhje që janë bënë në Washington. Pse? Për jam e rinyrën dikush dikuj.